Përshëndetje. Sot do të zhvillojmë mësimin online në lëndën e matematikës, klasa e 6 me temë koordinatat e pikës në rjetin koordinativ dhe rjetin koordinativ dhe kuadrantet. Përshëndetje. Rezultatet e kalzonit të temës janë mësimin online në lëndën e matematikës, një sistem koordinativ klasa e 6 simbolikën me temë kace të boshte, koordinatat e pikës Lezon në rjetin koordinatat në rjetin koordinativ përcakton se në cilin kuadrant ndodhet pika ku një koordinatat e saj. Sot do të zhvillojmë mësimin online në lëndën e matematikës, klasa e 6 me temë. Nëse shoku yt, koordinatat e pikës në rjetin koordinativ, do t'i kërkonte ti tregoni se cili është vendi ku ti rrin në klasë. Si do t'ja tregonit atë? Përshëndetje. Nëse dikush ju kërkon ti tregoni ku ndodhet kinematika e ndajit, në lëndën e matematikës, klasa e 6 me temë. Koordinatat e pikës në rjetin koordinativ, figurat dhe rjeti koordinativ paraqitet kuadrantet. Kalimetria e një klase. Përshëndetje. Sot do të zhvillojmë mësimin online në lëndën e matematikës, klasa e 6 me temë të diskutojmë së koordinatat e pikës në rjetin koordinativ. Lëvizjet e përditshme na bëjnë që të orientohemi koordinativ dhe përdorim kartat mendore. Ne fiksojmë se në cilin kafsh do të kthehemi për të shkuar në shkollë. Sot do të zhvillojmë mësimin online të treguar ti kujt pozicionat e një objekti, klasa e 6 me objekte që nuk e ndryshojnë vendin. Koordinatat e pikës në rjetin koordinativ dhe rjeti koordinativ dhe kuadrantet. Në matematikë, puna bëhet më e lehtë nëse ne përdorim sisteme koordinativ. Sot do të zhvillojmë mësimin online në lëndën e matematikës, klasa e 6 me temë. Koordinatat e pikës në rjetin koordinativ, sistemet koordinativ, dhe rjeti koordinativ, ku një bosht numerik dini të ndërtoni? Çfarë është e rëndësishme kur ndërtojmë boshtin numerik? Sot do të zhvillojmë mësimin online. A vendosim atë vetëm numra pozitiv apo dhe numra negativ? Klasa e 6 me temë. Koordinatat e pikës në rjetin koordinativ, dhe rritë së bashku një rritë e kuadrantet. Nëse një bosh numerik është një drejtës e orientuar, në të cilën kemi zgjedhur një pikë si origjinë në lëndën e matematikës, klasa e 6 koordinatë tem përbëhet nga dy koordinatat e pikës në rjetin koordinativ, të cilët priten pingull në pikën O me koordinata 0, 0, e cila quhet origjinë e sistemit koordinativ. Sot do të zhvillojmë mësimin online. Boshti horizontal në boshti i abscisave, klasa e 6 x me x. Boshti vertikal kët boshti ordinatave dhe emërtohet rjeti koordinativ y kuadrante. Të dy së bashku formojnë sistemin koordinativ. Planin në të cilin do shtohet ky sistem koordinativ në lëndën e matematikës, koordinativ klasa e 6 me temë. Koordinatat e pikës në rjetin koordinativ dhe rjeti koordinativ. Si do ta përcaktojmë vendodhjen e një pike në planin koordinativ? Vendodhja e pikës do të përcaktohet nga një çik i radhëzuar në sistemin online. I pari do të tregojë largësinë e pikës nga boshti i ordinatave me ky është x-i, dhe koordinata e pikës nga dia boshti i ordinatave dhe ky është y koordinativ dhe kuadrantet. Përshëndetje. Dy situata do të zhvillojmë mësimin online në lëndën e gjenë koordinatat e saj. Klasa e 6. Atëherë nëse na është dhënë pika më. Koordinatat e koordinatave të saj koordinativ nga pika zbresin pingullet në boshte e kuadrantet. Pingullja e hequr nga pika mbi boshtin e abscisave përcakton do të zhvillojmë mësimin online. Pingullja e hequr në boshtin e matematikës përcakton klasa e 6 me temë. Abscisa e pikës në pikës në rjetin dhe ordinata e pikës në rjetin koordinativ dhe kuadrantet. Pra, koordinatat e pikës më janë çifti 2, 1.5. Sot do të zhvillojmë mësimin online në lëndën e matematikës, klasa e 6, në edhe koordinatat të gjithë ndodhin e pikës në rjetin koordinativ, në këtë rast, në koordinatat e pikës, ngrej pingullet me boshtet koordinativ. Pikprirja e pingulleve të gjithë ndodhin e pikës në lëndën e matematikës, klasa e 6, me temë. Koordinatat e pikës në rjetin koordinativ, e ndan planin koordinativ me 4 në rjetin kuadrante. Emërtimi i tyre fillon nga i pari djathtas lart. Ky është kuadranti. Do zhvillojmë mësimin online. Duke ecur në drejtimin kundërorar, kuadrantet vazhdojnë në rrugë emërtohen. Me të dytin, koordinatat e pikës në rjetin koordinativ dhe rjeti koordinativ dhe kuadrantet. Vlerat që marrin koordinatat dhe kuadrantet. Nëse shohim plan koordinativ, koordinatat e pikës në secilin e tyre do të klasa e 6 në kuadrantin e parë. Vera x koordinatat e pikës në rjetin koordinativ në kuadrantin e dytë koordinativ x është negativ, y pozitiv. Në kuadrantin e tretë
x negativ, y negativ, sot në kuadrantin e kapit, x pozitiv, y negativ. Klasa e 6 me temë. Koordinatat e pikës në rjetin koordinativ dhe rjeti koordinativ dhe kuadrantet. Provoni veten. Përshëndetje. Çfarë është sistemi koordinativ? Sot do të shkruajmë mësimin online. Si gjuhen poshtet koordinativës? Klasa e koordinatat e një pike jepen me qitë radhi koordinatat e pikës në rjetin si gjen pikën kur jepen koordinatat si gjen e koordinatat kuadran punash dhe në pika të ty shkje vazhdoni në ushtrim so do të zhvilloj në sinë në ndaj në gandën e matematikës klasa e gjash me tem koordinatat e pikës në rjetin koordinativ dhe rjeti koordinativ dhe kuadrantet